Përshëndetje nxënës. Sot së bashku me mësuesen do të punojmë një temë e cila bën pjesë në kompetencën të shkruarit për qëllime personale dhe funksionale. Shkrimi i një kronike, vetvlerësim nga nxënësit. Pra, ju do të shkruani një kronikë dhe do ta vlerësoni vetë sipas disa kritereve që mësuesja do të prezantojë. Fillimisht do të rikujtojmë mësuesin disa njohuri bazë që kemi marrë në lidhje me kronikën. Kronika është një lloj shkrimi që u kushtohet lajmeve të përditshme nga një fushë e caktuar e veprimtarisë njerëzore. Në të rrëfejnë fakte që kanë ndodhur vërtet. Informacioni që jep ajo u përgjigjet pyetjeve: kush, çfarë, ku, kur, si, sa dhe pse. Në përgjithësi, kronikat janë shkrime të shkurtra, por të strukturuara mirë, në të cilat dallohen mirë datat, vendi, fakti dhe pasojat. Çfarë hapash duhet të ndjekim ne për të shkruar një kronikë? Në mënyrë që ju të realizoni një kronikë në mënyrën sa më të mirë, duhet të ndjekim hapat e mëposhtëm. Fillimisht zgjedhim temën. Kronikat janë shkrime të cilat ne i shkruajmë apo i realizojmë pasi ka ndodhur një ngjarje. Pra, në fillim duhet të përcaktoni temën. Përshkruajmë vendin ku zhvillohet ngjarja, pra në cilin vend ndodh ngjarja e kronikës. Japim sa më shumë elemente që përcaktojnë kohën dhe vendin. Është shumë e rëndësishme që në një kronikë ne të japim detaje që përcaktojnë kohën dhe vendin. Japim fakte dhe shifra, pra duhet të jemi objektiv në paraqitjen e fakteve që lidhen me ngjarjen, me veprimtarin dhe të shifrave. Tregohemi objektiv dhe të pamshëm kur bëjmë vlerësimin e ngjarjes. Pra, ti shmangim pak vlerësimet subjektive në lidhje me ngjarjen, duke dalluar qartë faktin nga opinionit. Pra, faktet do t'i paraqesim ashtu si që janë dhe ne duhet jemi pak të një anshëm në prezantimin e opinioneve. Plotësoni kronikën duke ju përgjigjur pyetjeve ndihmëse. Pra, kemi modelin e një kronike, ku ju janë dhënë disa pyetje ndihmëse dhe ju do t'ju përgjigjeni atyre. Mund të realizoni kronikë lidhur me një veprimtari sportive apo edhe veprimtari kulturore si pas preferencave pëlqimeve tuaja. Jemi na, pra në fillim përcaktojmë vendim, sepse kemi pyetjen ku. Është ora, pra saktësojmë orën, thanë që në një kronik, përcaktimi i vendit dhe i orës janë shumë të rëndësishme, sepse janë fakte reale. Në rrugë, ku? Kemi ardhur për arsye, pse? Pra prezantojmë edhe shkakun pse kemi ardhur. Me në ndodhen kush, pra cilët janë personat që na shoqërojnë në këtë ngjarje, pra në një ndeshje sportive, nëse do të shkruajmë kronikën e një ndeshjeje sportive. Flitet se, çfarë flitet? Pra mund të japim informacione që kanë lidhje me skuadrat të cilat do të ndeshen. Por ja, çfarë? Pra, japim mënyrën se si zhvillohet ngjarja në kronikë. Para nesh po kalon ylli i futbollit, kush? Mund t'jepni emrin e një ylli futbolli që ju keni më shumë për zemër. Mira, i përgjigjet pyetja sa, pra mund të përcaktoni me parafërsi se sa sportdashës janë në stadium në momentin që zhvillohet veprimtaria. Dhe njerëzit u shpërndan, kur mund të jepni kohën në të cilën janë shpërndar njerëzit në mbyllje të veprimtarisë sportive. Pra, modeli kësaj kronike ju orienton ju që të përgjigjeni pyetjeve ndihmëse. Lexoni kronikën e mëposhtme dhe përgjigjuni pyetjeve kur, kush, si, sa dhe pse. Në ditën e karnavaleve, 20 shkurt. Pra në fillim, si që shikoni te kjo kronikë, ne kemi të përcaktuar datën. Pra, kësaj fjalie i përgjigjet pyetja kur. Është mëngjes dimri. Edhe këtu kemi një tregues kohor. Qyteti u zgjua i shtruar nga një shtres e bardhë dëbore. Njerëzit nisën të dalin nga shtëpit me një ndjenjë dhe shprehje gëzimi në fytyrë. Fëmijët ishin ata që me zërat e tyre gazmor e shprehnin më shumë këtë emocion gëzimi. Qindra të rinj nisën të mblidhen në qendër të qytetit të veshur me kostume shumë ngjyrshe. Pasi të gjithë u mblodhën në shesh, u shpalos një spektakël madhështor. Pas ditë e vonë, kur nisi të erësoj,
Sheshi filloi të zbrazej pas një dite të bukur për të gjithë. Pra, pas leximit të kësaj kronike, ju do të gjeni në tekst fjalit që u përgjigjen pyetjeve kur, kush, si, sa dhe pse. Janë pyetje të cilat janë shumë të domosdoshme në prezantimin e një kronike. Punë me shkrim. Tani, secili prej jush do të realizoj në mënyrë individuale një punë me shkrim. Shkruani një kronik për një nga temat e më poshtme. Rekordi më i ri në botë, yjet e futbollit dhe ndotja mjedisore. Ju mund të zgjidhni edhe ndonjë kronik me ndonjë temë tjetër e cila është më interesante për ju nëse jeni përfshirë në një veprimtari të ndryshme, sportive, kulturore, mësimore e të tjerë. Tani kalojmë te kriteret e vetë vlerësimit të kronikës. Thanë që kronika e shkruar prej jush do të vlerësohet po prej jush, po mbi cilat kritere. Mësuesja po ju prezanton disa kritere të cilave ju mund t'i vendosni sipas dëshirës disa pikë. Dhe duke mbledhur shumatorin e këtyre pikëve, mund të kaloni edhe në vlerësimin e kronikës, qoftë me simbol ose me notë, duke kërkuar ndihmë edhe nga mësuesi tuaj për të bërë një përllogaritje të pikëve me vlerësimin. Kriteri parë, kronika i përmbahet temës, pra kronika e shkruar prej jush, a i përmbahet temës? Kronika u përgjigjet pyetjeve, ku, kur, kush, çfar, pse dhe si, pra shkrimi juaj a u përgjigjet këtyre pyetjeve, edhe këti kriteri ju do t'i vini pikën që mendoni. Paraqitja e fakteve reale me objektivitet, pra a i keni paraqitur faktet reale të kësaj kronike me objektivitet, pa futur qëndrime dhe mendime subjektive? Shkrimi ka struktur, hyrje, zhvillim dhe mbyllje. Kronika është një shkrim që bën pjesë në tekstet rrëfimtare jo letrare dhe si i tillë ka strukturën hyrje, zhvillim dhe mbyllje. Keni parasysh elementet që përfshihen në hyrje, në zhvillimin dhe në mbylljen e një teksti rrëfimtar. Gjuha është e qartë dhe e kuptueshme, pra, a është e kuptueshme kronika për lexuesit, për shokët, për shoqet tuaja? Saktësia gjuhësore dhe kriteri fundit paraqitja e punimit apo ilustrimi, sepse thamë që duke qenë se kronika është një kronik për një veprimtari sportive, për një veprimtari kulturore, pa tjetër që duhet të ketë edhe një pjesë ilustruese, një fotografi të thjeshtë. Duke patu parasysh këto kritere, se cili prej jush është në gjendje të vetë vlerësoj kronikën e shkruar prej ti ose prej saj. Mësuesja ju uron të gjithëve sukses në realizimin e kësaj detyre dhe faleminderit për vëmendjen tuaj. Miru takofshim në orën e ardhshme.